me vrisni, pa shatrin e Zotit me vrisni. Këto ishin fjalët e atë Bernardin Palajt, nërsa torturohej, i lidhun për një pemë në oborrin e kuvenit franciskan të Gjuhadolit. Atë Bernardin Palaj kishte kalu jetën e vetë mes Austrisë, ku u eduku, studieu, diplomu për teologjie për letërsi, dhe Shqipnis ku nga veriu e njug, mlolli të gjitha pasurit, folklorike dhe letrare të vendet tonë. Ishte një prej 7 shkrimtarëve të mëdhej, katolik të vendet tonë, i cili butoi pafundësisht libra dhe vepra në shërbim të identitetit tonë kombëtar. Si shpërblim për dashurinë e tij për vendin, për komin e për fenë, mori torturat që ironikisht i psoi në oborrin e kuvenit franciskan. Nesti Kopali, i mandatum nga Partia Komuniste, nuk i kursej asnjë torturë, para e mas vdekjes. Pasi u torturu, i lidhën në pemën, ai vdiq dhe u holl në një grop të Kelqeres për ta zhduk trupin e tij. Atë Bernardin Palaj, ashtu si të gjithë franciskanët, e ndhajt e oazit të artë të Gjuhadolit, jetoj, luftoj, e u fliju për fe e për atë dhej.